الله اكبر فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد. فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه. vë kullë e bidatit në dalale, vë kullë e dalaletit Falëndërimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar, vetëm atë e falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihim dhe falje kërkojmë, pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndershëm vllazën besimtar, vërtet nga begatitë të shumta që i posedojmë ne muslimanët është edhe pasuria e madhe që është në duart e muslimanëve. Dhe vërtet çdo njeri i cili ka pasuri, duhet të jetë mirë njës dhe falenderuës për atë pasuri që ja ka dhonë Allahu të bareke wa të ala. Falenderimi për pasurin bëhet në dy mnyra. Filimesht duke e falenderuar Allahun me gojë dhe duke kuptuar me zemër se kjo është një prej dhuratave të Allahut. Dhe mnyra e dy të falenderimit është duke shpenzuar pasurin në rrugën e Allahut e Barak e Wata'ala. Dhe gjdo njeri arrin që ta shumë fyshoj pasurinë e ti, nëse është mirë njohës, nëse është falendëruos në daj Allahut e Barak e Wata'ala. Dhe gjdo njeri i cili nuk është mirë njohës, falendëruos në daj Allahut, dhe nuk është i bindun se kjo që faraj e posedon është prej Allahut, ajë dita ditës shkon ka, përfundimi i keq. Ai dita ditës shkon ka falimentimi. Andaj muslimanët duhet të jenë të bindur se atë çfarë kanë në dorë për i pasurisë nuk është diçka tjetër vetëm se është një dhurat prej dhuratave të shumta që na i ka dhënë Allahu te bareke ve taala. Normal pasuria kur shfrytëzohet edhe menaxhohet halal është dhurat, është begati ndërsa kur pasuria nuk menaxhohet si duhet, nuk harxhohet në halal por në haram, ajo nuk është më begati apo dhurat, por ajo është një sprov dhe një dënim me të cilin dënohet njeriu. Dhe në shumë ajete kuranore, Allahu te barek e wa ta ala, në të se si shumë fishohet pasuria e besimtarit, kur i أشبنزانة روغنا الله باسورين الله تبارك وتعالى نفلمت قرآن نسورنا البقرة الله تبارك وتعالى فت مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة إن أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضعف لمن يشاء Wallahu wasiun alim. Thotë Allahu ta'ala shembulli i pasurisë së atyre që e shpenzojnë në rrugën e Allahut. Shembulli i pasurisë së atyre që e japin pasurinë në rrugën e Allahut është sikur shembulli i një kokrre që bujku e çet në arën e tij. Dhe ajo kokër i bën 7 kalinj dhe në ata kalin ka nga një qind kokra. Pra prej një kokre së grunit, Allahu te barek e vëta ala, e shumëfishan atë duke dhanë shtet kalin. Dhe pasi që mbin këta shtet kalin, nëse cilin kali ka nga një qind kokra. Dhe kështu Allahu te barek e vëta ala, e shumëfishan shpërblimin, Kështu Allahu te bareke wa taala e shumfishën pasurin ati që dëshiran prej robve të ti, sepse Allahu është bujar, Allahu është që jep shumë, dhe Allahu i din që limet gjatë dhanjes që e bojnë besimtartë. Pra, jo dë njani që jep, do t'i shumë fushohet në këtë mënyrë pasuria, por Çdo njanë që jep dhe në zemrën e tij ka njetin, ka qëllimin e pastër, e ka dhënë pasurinë për hir të Allahut te bareke وتعالى dhe e ka dhënë pasurinë duke mos e reklamuar atë, duke mos propaganduar shumë për të, ati Allahu do t'ja shumëfishon në këtë mënyrë pasurinë. Dhe shembulli atyre që japin rrugën e Allahut, dhe ju jo shumëfishohet kështu pasuria është sikur shembulli i bujkut të devotshëm, bujku të mirë, i cili në tokën e mirë të bereqetshme e çet një kokër të bereqetshme. E pastaj ajo tokë dhe kjo kokër shumë fishon dhe jep shumë prej bereqetit. Dhe Allahu subhanahu wa taala i nxit besimtarët që të japin sepse duke dhënë muslimanët e flakin varfrin, duke dhanë muslimanët prej pasurisë të tyre, e largojnë nga shëqëria një kategori që quhen të varfër, e largojnë nga shëqëria të tyre një kategori që quhen skamnor, dhe u apërmirsojnë jetën dhe mirëqenjen edhe fmive që kanë mbet jetim, edhe grave që kanë bet pa për kujdesje, edhe pleqve dhe plakave që nuk ka kush të asgjat dorën për institucioneve. Të gjitha këtu kategori të varfërit, jetimet, pleqve dhe plaka, apo edhe grate veja të gjitha këtu përfitojnë, por jo veçkaq, duke dhonë muslimanët, largoj njerëzit prej harameve, si ndodh kjo? Kjo ndodh kur i ndihmojmë atyre të cilët janë të zhytur në borgje. Dhe ata, duke mos mund me i këthy borgje, të shka bojnë? Futën harame, marrin para me kamat, marrin para me fajde. Dhe dini sot se numri familjeve që janë zhytur në borgje, po jafrohet në Kosovë gjysëm milioni familje, Ma konkretisht mediat po raportojnë se dikon rrëth 400.000 familje në Kosovë janë të zhytura në kredite me kamat. 400.000 familje. Që do të thëtë nëse ka tre antari kanë, po ka lënë mbi një milion. Mbi një milion Kosovar janë sët me probleme ekonomike. Janë duke o përbalë me probleme të rënda. Pse ndodhë kjo? Sepse janë fut në haram. Janë fut në pare me fajde me kamat. Dhe kur shësria islame, indihman këtë kategori të zhyturve në borgje, ata nuk shkojnë fare të marrin para me fajde apo me kamat. Dhe lejohet, lejohet të ndihmojmë atyre që janë të zhytur në borgje, Ju ndihmojmë ose duke ju dhënë borx pa ndonjë interes përveç interesit që kem tek Allahu ose duke ju dhënë edhe falas, edhe kjo është shumë e mirë kuptohet të gjithë atyre muslimanëve të cilët janë futur në borgje për çështjet eksistenciale për ekzistencën e tyre se jo për ata të cilët për harame janë futur në borgje është një problematikë që duhet trajtuar ndonjëherë si temë të veçantë. Andaj, kush ju jep të tjerëve kush i ndihmon të tjerët aj në fakt i kanë ndihmu Allahot të barek e vëtë ala, edhe pse lartë madhëria Allahut nuk ka nevoj për ndihim. Por duke dashtë që neve ta të në nëzisë, dhe të në prafloj neve dhonjen dhe interesin për të tjerët, Allahu të barek e vëtë ala në hadithin këtësi që e shënoni më me lë Bukhariu dhe muslimi, në thot neve, jabni Adem më rridhtu, felem të udni, o birja demi, thot Allahu on usmura e ti nuk erdhe që të me vizitash mua. Largë smundi është Allahu te barek e vëtë ala. Asë njëherë nuk smurët Allahu. Mos ta amendojnë do kush këte. Por duke deshtë që të në stimulojt në nëzis neve, që të vizitojmë të smurët, dhe të alehcojmë dhe mbjen e tyre, Allahu po thëtë, o birja demit, o në po ti nuk erdhe që të me vizitash mua. Pas taj thëtë Allahu në hadithin këtësi, o birja demit, onë të kërkoha prej teje ushqim, por ti nuk me ushqeve. Pas taj thëtë Allahu të në hadithin këtësi, o birja demit, unë isha i, etru, i etër, kisha etje, kisha nevoj për uj, por ti nuk me dhe, ti nuk me dhorove ujë dhe robi do t'i thëtë, o Zot, po si kjeti nevoj për uj, si kjeti nevoj për vizit, kur ti nuk smurësht, si kjeti nevoj për ushqim, kur ti nuk i nevoj për te, dhe ti je Zot botve, e zëtë i botëve, Allahu te barake e wa ta'ala, për gjithë të thëtë, o Robim, im, a është filani, thëtë po, si kur ta kishe vizituot ja e atë, Ajo vizit do të konsideroj se më ke vizitua muë. O Robim, a ishte i varë fër filani, kishte nevoj për ushqim, për me mbjetua. Robi do të prana se kemi të atil shumë mesin e populate son që ka nevoj për ushqim. Sëtë pozat, sëtë si kur ti kishe dhana ti, ajo dhanje kishte me qenë si kur me mdhanti muë. Edhe pëso nësë kam nevoj për te. O Robim, a ishte filani dhe filani që ishin të etur, kishin nevoj për me ju dhan uj, thot po, zot, thot si kur t'ju kisha dhan atyre, ajo ishte si kur me me dhan mua. Andaj vlazen, jepse ka nevoj Allah, sa jasht i lartësuar, a jasht i madhruar, a jasht i pasur, dhe pasuria ti është e pafundshme. Mirë po, pa, dëshiron neve t'na qartëson se sa që si ka me ju dhon atyre që kanë nevojë. Sa rëndsi ka me vizituar ata që janë të smurë, Sa rëndsi ka tash sidomos në këtë sezon që po fillon sezona e pranverës dhe verës me hap ndonjë pus apo ndonjë krue që me pi njerëzit prej tij kur thacia veç vit pas viti po shtohet në vendin tonë. Andaj vlazen ne jemi prej aty në njerëzve që ose do të na e bekoj Allahu pasurin, ose do të na e shtoj, ose do të na e humb, apo do të na e len begat, e, e, pasurin pa begati, pa bereqet. Sepse, në hadithin që e shënan imam el Bukhariu, thëtë gjdo ditë, kur zgjohen robrit e Allahot, melekani jemzilani fejekulu ehaduhuma, allahu ma'ti munfiqan khalafa, gjdo ditë kur zohën robrit e Allahut, zbresin dy meleq, zbresin dy enjuj, dhe njeri prej tyne thot, o oh Allah, o oh Allahu im, epi ati që jep, bëndo, dhe thot tjetëri, Allahu ma'ati mumsikan kan telefa, o Allahu im shkatraja, hupja pasurin ati të cilet nuk jep. Dhe na këtu jemi, ose në kategorin në grupin e të parve, që kë me leku bënda për neve, o zëtë shtëja këti që po jep, ose rruna zëtë jemi në kategorin në grupin e dydve, që me leku thot, o zëtë shkatraja, hupja pasurin këti që nuk po jep. Djetarët Islam ibn Hajeri dhe të tjirët kanë thonë se këtu është për qëllim me dhanë halal edhe ku është e nevajshme, jetë ashti me dhanë rrugës me gjujtë atje. Mirë po me dhanë ato vende ku ka nevoj me dhanë, me dhanë ato vende ku e meritojnë. Këtu fillimisht e fillohet prej familjes, fare fisis, e të tjirëve. Po ashtu Resulullah sallallahu sallam duke në stimuluar për dhanjen, duke në nëzit për dhanjen, të regon e budherri radhi Allahu anhu, thot një net për i netve, dole me Resulullahin sallallahu aleyhi ve sellem, në periferit e Medines, dhe duke shkuar ka kodra e uhudit, Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, duke shikuar atë kodrë, tha, O e budherrë, Ebu Dherri thëti thash le bejke ja Rasul Allah të përgjigjem o Rasul Allah dhe Resul Allah tha o Ebu Dherr nuk do të mungëzën të aspak si kur ta kisha krejt këtë kodrën e uhudit me ari dhe argend e të mos e shpenzaja për tri net krejt me shpenzu me dhonë për muslimant përvesh një dinari që do ta kisha ndalë për borgjin tim Pra nuk do të isha i gëzuar sikur ta kisha tërë atë kodër me ari dhe argjend e të mos e kisha shpenzuar. As pak s'm kish gëzuar kjo. Por çka? Do të më gëzonte sikur ta kisha të, të tërën me ari dhe argjend dhe ta shpenzaja krejt komplet përveç një dinari të cilën sa do ta ndalja për borxhin tim që kishte. Pastaj vërtet shembuj të shumë nga historia e njerëzimit shembuj të shkëlqyeshëm se si kanë dhënë muslimanët. E shembuj se si edhe ata që kanë qenë të varfër kur kanë dashur me dhon, Allahu ju ka dhënë atyre, sepse e kanë ditë njetin e kanë ditë qëllimin. E keni pa këtu në popullin ton ku jep më shumë ti? Në popullin ton më shumë ti japin fukarat. Ata që s'kan hiç ata japin më shumë ti. E si japin ata? Se ata thonë, nëse unë i kisha bën 1 milion, këtu lajën tonë e kisha bën një xhami, e kisha bën një shkollë, e kisha bën një çerdhe, e kisha bën një fushë futbollit apo në në fushë basketit apo në kështu apo në ashtu. Këtë këto ky kë i bën. Kur i bën? Kur nuk ka parë. Mirë, po nuk e ka bashkëllimin e pastër, edhe si e pa Allahu xhaleshanu. Edhe më shumë të që kontribuojnë, kontribuojnë të varfënit me goj kështu. Edhe gjithmonë e lidhin pasurinë e tyre me shuma me shifrat mdhaja, Nëse më jap Zoti 1 milion, 2 milion, 10 milion, 1 miliard, do të kisha bëu kështu, do të kisha bëu ashtu. Allahu xhalla shanuhu do të gjykon ty dhe do të llogarit ty edhe për atë e moll që kije në shtëpinë tënde a ke dhënë një pjesë të saj, një të katërtën apo gjysmën apo të ngjashme. Nuk do të pres Allahu ty derisa të bëhesh ti milioner me dhënë. Kimë dhënë prej asaj sa të ka dhënë Allahu te bareke ve taala ndaj një prej atyre që kishte probleme me eksistencën apo mirëqenjen çfarë e kemi ne sot ka qenë vetë Resulullah sallallahu aleyhi alajhi wasallam, nuk ka qenë i varfër, por ka qenë prej miskinëve. Dhe miskin do të thotë një njerëz që ka me ngran mbrana ditës sa për me mbietuaj, jo për me u knaq. Mirë po interesant, kur kish dëshirë me dhanë Resulullah sallallahu aleyhi alajhi wasallam, Allahu xhallashanu u jepte shumë pasuri sepse edhe ku nuk ishte e shprehte e manifestonte bujarinë e vet. Dhe është interesant në tregimin e Sahl ibn Sa'dit Sa radhiyallahu anhu, thot se një ditë prej ditësh derisa ishte me Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam erdhi një grua dhe i tha o Rasulullah, un ta solla kët mantel që e veshin meshkujt. Zakonisht manteli është për sezonin e pranverës dhe të vjeshtës. Tho të në tasolla këta dhe me dorën ti me thot e kom regullu e kom bokështu. Dhe Rasulullah s.a.s. pasi që kishte nevoj e more atë. dhe sa po shkej gruja, njën nga të pranesht me ti tha, ja Rasulullah, apo ma dhoron mua që atë mantil? Apo ma jep mua? Dhe Muhammed s.a.s. thore nuk hezitej, me njeri tha po tha, po ta dhorej. Me pas që e shqiptar, kishë thonë, ja bresë me me të dhonë, se këta dhorata, e kam dhorata nuk bën me dhonë. E keni një popullë të dhe një lefës me pasë, usat mire pasë ke, jesë me të dhonë, se kam dhoratë. Një orë të mirë me pasë, jesë me të dhonë, se kam dhoratë. Ja bën me dhonë dhoratë, nuk ka ku frarë problemi. Dhe ja dhoroj, ja dhoroj atina burrit, edhe mas ju largu dhe Muhammedi s.a.s. shokët e qërtun ato. I thanë, qysh, qysh ja kërkove Resulullah, ta se kishë marë për veti, po ka pasë nevojë. Se s'ka pasaj po sigur na shumë pal robave atje të regullume, shpivesh me ndërrua qda ko. A i tha valaj nuk mu dash tha për jetën e për ditshme, po desh ta marat mantil tha që kur të vdes, të pështila me të të bëhet që fini jem. Edhe desh të që Allahu Gjeleshan humu të më jebë bere kur do dalë për atina sepse e ka vesh pe i gameri sallatë selem dhe qdo robë që e ka pasaj, qdo gjo që e ka pasaj ka qenë e bereqetshme për atë vetëm e desha, jo për diçka tjetër. Pastaj një ditë prej ditësh Resulullah sallallahu alaihi wasallam pasi kishte marrë më herët një dhurat, një kopë deleve, ato delet u shtuan dita ditës shumë. Dhe një njeri erdhi te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe u mahnit kur mes dy kodrave pa atje të mbushur me dele. Dhe i kërkoi Resulullah sallallahu alaihi wasallam i dhon diçka prej deleve. Na i jam i E çka i tha Muhamedi alaihi salatu wasalam? merri të tërat, kejt merri. A ju habit u shtangë, tha kejt, tha kejt merri. Edhe shkaj i murë kejt, edhe ku shkajt e populli ti, tha o njerëz, pra në islamin se Muhamedi a.s. po jepke shumë. O njerëz, pra në islamin se Muhamedi po jepke, edhe je që po jepke, po s'po kish frik nga skamja, s'po kish frik nga varfria. E shambu i të njajshëm të Rasulullah s.a.s. kemi shumë. Shembulli tjetër O shembuli i Ebu Bekri asidikut, kalifit të partë të mustimanve. Omer ibnul Khatabi, kalifi i dyti mustimanve, të regonë, thëtë gjda herë, në gjda punë të mirë, Ebu Bekri nga ka kalu neve. Thëtë dhe një ditë prej ditësh, Rasulullah i sallallahu aleyhi sallam, kërkojë prej neve që të japim sadaka, të japim lëmosh, thëtë edhe në u gzova se kisha pasuri shumë edhe thash me vete o e bu tash këme ta kalu në ty. Se gjithmon e bu beker për ja u kalën pun të mira shokëve të ti. Dhe Omeri thët, i, i thash vet me vete e bu o e bu tash këme të sfidua, tash këme ta kalu në ty. Dhe thët e mora gjysme në pasuris dhe ja qova Resulullahi sallallahu sallam. Dhe mpyti Resulullahi sallallahu sallam, o Omer, qka e le familjes? I tha, Omeri i lash gjysmën tjetër o Resul Allah. Sa të sola ty këtu, a që lash edhe për familje. Edhe Omeri për rrëni gëzum, se ka dhonë gjysmën e pasuris. Thët, pas pak erdhe Ebu Bekri dhe e soli tër pasurin e ti. Krejt pasurin, që e kish, e soli Ebu Bekri, ja dha Resul Allah s.a.w. Kjo mbledhaj për musliman, kjo për Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Kjo pasuri mbledhaj për nevojat e muslimanëve. Dhe kur e pa Resulullah sallallahu alaihi wasallam u um mahnit, dhe i tha ma e bëkajte li ehlike ja e ba bekr qka i le familjes tande o e bu bekr e bu tha e bëkajt e wa rasulahu ja lash familje si me allahun edhe të dërguarin e ti subhanallah pra ja, lash allahun edhe të dërguarin e ti e ka pasu një matë madhe se mjallon familjes allahun edhe muhammedin sallallahu sallam Mi halon Allah është errazik, ai është furnizues si absolut. Ati se sa depot nuk i shterrën kurr, kurr nuk i harxhohen. Dhe kjo është pasunia me amadhet që mund më jalan njeri ju familjes e ti. E pas kësaj, Omeri tha, o e bu beker tha, në asë gjë, asë njëherë tha nuk do të garoj me ty, se është e pamonshme. Po ashtu kemi raste të shumë ta, të cilat, vërtet në ndihmojnë shumë dhe në ndzisi neve që të japim në rrugën Allahut e Allahu të barek e vëtë ala. Allahun lusim gjëllëshanu hu që të në ndihmon edhe të në lehëcën gjendjen ton ekonomike. Edhe pse, elhamdulillah, një piesë e madhe e muslimanëve në vendin ton jetojnë në një jetë luksoze, një jetë mirë. Mirë po, fatkecija tyra është se nuk e dinë se janë duke u knaqë. نوك الدين سياندك يا توان بجاتي نظن عند أن, ان شاء الله اللهم صمت فدي صومي، ذاتفال اندرويم اللهم ذاتش بانزويم نروغن الله تبارك وتعالى. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah hamdan katiran tayiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين وبعد فلازم vërtet ngjarjet që i përmendëm dhe shumë kanë mbetë për të përmendur janë mjaft interesante Por çdo populli pyet thot pse vetëm i tregoni ata që kanë qenë në kohën e Resulullahit sallallahu alejhi dhe sellem. Nuk tregoni për muslimanët e kohës së si sotme. Nuk tregoni për muslimanët e kohës së sotme. Dorën zemër, ndoshta nuk kemi në atë shkallë, në atë pozit naltë musliman kohën e sotme, si që kanë qenë kohën e Rasulullah s.a.s. Po kemi kohën e sotme, në këto vitet e fundit kemi raste, o nuk do të nana me i hulumtu rastet në krejtë Kosovën, apo Shqiprin, apo Macedonia, Malën e Zi, apo Bosnje. Po vetëm në krye qytet me rëthin këto rast, e, këto vitet e fundit kemi raste, kur disa të rrinë që e kanë kuptu islamin vërtet, po shpenzojnë shumë. Në vitin që po e pas në lagjen tasligje, një djalë i ri dikon rreth 40-tave e ka lëshuar shpinën me obor dikon 4-5 ari për xhami. Dhe për momentin tash, do të thon këtë muaj është duke jetu me qira. E ka lëshu shtëpin me obor, në lagjën të asligje. Dhe ndoshtë e aty është njës një gjami. është njës një gjami. Dhe për momentin, për momentin jetan me qira. Mirë po, bashkësia islame, duke po gjendjen e ti, edhe vullnetin e madhë, ka shprej ga dëshmëri 20.000-25.000 e rëmi adhonë, sa për me ndërtu, se e pas ka dikun pak një tokë, sa për me ndërtu një, një shtëpi me dëtë redhoma. Për me a shpërblye, edhe pse nuk paguhet në atë lagje, e pse nuk paguhet, se në atë lagje, kokat e intelektualve të pa fe, të mledhuna. Këta intelektualt, të pa fe, në atë lagje. Dhe çka kanë bë këta? që janë do të thotë armish xhamis, shtëpisë të Allahut për një kohë shkur, të shkurtër do të rëdit 300 në shkrim i kanë mbledh kundër asoj xhamisë që janë nis. Ajo me pasën kish, katolika ortodokse nuk është dashur as shumë në shkrim e me mbledh. Ka nevojë edhe katolikët edhe ortodoksët ndërtojnë kisha, nuk ka kur problemi. Nëse ka çifot edhe sinagoga le ndërtojnë. E ata mos paraqiten si musliman. Edhe kur vdesin, i lan hoxha mos i laft. I lan hoxha mos i laft ata. Edhe i çojn varret musliman dhe i shçetsojn edhe të vdekurit atje. Edhe dikush për ju jo shkan atje te varret, pa ditë kush ka vdek, kishe po fal, ne po bëj dot. Keni kujdes kur dini me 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 varros dikan, a është musliman apo musliman? A bën mu lut për ta, as bën mu lut. Nuk lejo as dënjonë që vdes ti shkalo O Allah, inshallah në xhenet. Po çfarë xheneti? Ai po ta lufto dinin armiku i Allahut, armiku i Islamit i muslimanëve, e ti kishe po bëj dot për te do bojmë për ata që i njohim dhe janë prej mesit ton, janë prej fesë ton. Dhe ky djalë i ri besojmë se ka pas edhe kërcënime përmes telefonit. E tash unë po them ai nuk ka mjekër, se më pas pas mjekër më herë kishin thonë, "E, ky çen ka ndaj një prej aty që po paguhen." Po nuk ka mjekër. e kër, Espo din çamë i boi kanë bën i far shantazhi kështu përmes telefonit, po për alhamdulillah i ka dhënë Allahu trimni dhe burrni dhe po shëtitet po del po rrin po han po pin sikur këtej ne po s'po ka burra që dalin me nal veç këtu telefon ka pak po ne kërcnim të lehtë po ja bojnë kanë herë edhe tash e kanë për në atë lagje se këtu ka diçka mas kësaj çndron diçka ka mu bëu këtu diçka po çës që çndron çndron xhamia do të çndron imamit xhamati edhe do të bëhet davet aty në xhami po ashtu në vitin që po e pas Para disa mujve në një fshat këtu në periferi të Prishtinës, një vëlla musliman afër asfaltit, në rrugë që tash shumë po e, ka çarkullim, edhe po e lidh Prishtinën ka hona e Xhilanit anena me malësie ku e ka afër asfaltit edhe ai diku nuk e di sa pesë gjashtëtar i ka për xhami. Pa kompenzim. Komplet e ka dhon për hir të Allahut te bareke ve ta. Ndësa raste të tjera pak më herët i kemi këtu në xhamatin ton para 3 viteve kur e kemi pas kërkesën për me i dhënë një arë apo dy ari tokë një gruaje me katër jetima. Për këtë xhamati kanë dalë Për këtë xhamat kanë dal 2-3 djem të ri, Allah i shpërblet, edhe ja kanë blerë në banesë, edhe ja kanë dorëzuar me çelsa në dorë. Edhe pse mediat nuk kanë publikuar as çikën çikën apo shef me botë madhe, edhe donatorët të që kanë dasht me u prononcu para medjave. Edhe aja gruja është në lagjet e të shkolla normale atje, është me fmi me jetima duke jetu aty. Po është edhe rast e që gjithë e dinë edhe ndoshtë asë kam nevoj me përmend, kur dy vlazen nga kjo lagje e kanë ndhuru venin këtu për gjami, këtu në dhë kryç. Një vend shumë strategik që na me pas lyp me para me ble, ka qenë fështir me gjithat vend. Edhe ne e kanë dhon fal. Në fakt nuk na e kanë dhon ne, ka ne po ja kanë dhon veti. Ja kanë dhon veti se kush jep diçka, sa do e vogël qoft e ka shumë fishin e saj në xhenet. Andaj, kështi rastësh. Vesh në kryeqytet me rrethin dy shumë, po nuk kemi kohë me i përmend. Pra, bëhuni edhe ju jo për atyre të cilët kontribuojnë në rrugën Allahu e Allahut te bareke ve taala. Të gjithë ata që kanë kontribuar Allahu i shpërbleft, edhe ata që po kontribuojnë Allahu i shpërbleft. Allahu ndihmoft dhe pasurinë e halal të vashmëfishoft edhe i boft ata dhe familjet e tyre me qenë prej muslimanve të devotshëm edhe i boft pashtarësit e tyre me qenë prej muslimanve të cilët ka dobi familja, ka dobi shëqëria në përgjësi. Allahu në ndihmoft, në forcoft dhe në udzoft në rrugën e ti. Bini salavate dhe salame për Resulullah sallallahu aleyhi wa sallim. سبسيمين من كوهن ذن ما ماتمير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه